Kopsat, litari dhe pulhura janë materiale që Duli Caja i ka kompozuar së bashku për të sill artin e ti. Rikthimi është ekspozita e par personale me materiale të riciklueshme që Robaqepsi sjell në Shqipëri. Artisti ka sjell mbi 40 punime, të cilat paraqesin të gjitha fazat e jetës. Një prej tyre është edhe eksodi shqiptarve në Itali, punimi i cili mbart një peshë të madhe emocionale. Po këto janë materiale që unë i kam çdo ditë në dorë, siç janë komçat, komçat janë njerëzit. Edhe kjo ide do më lindi komçave nga fotografia historike, si thush, eksodi në bari i shqiptarve, domun. Më ngjallin tamam të unë si ato komçat që unë nga njëri i kërkoj, domun diçka specifike që dua për një punim timin, edhe kur i jap mbi tavolinë më duken si njerëz të derdhur atje. Për Duli Cajën, secila vepër ka një mesazh të fuqishëm. Të gjitha këto që neve domun i përjetojmë që nga lindja deri në vdekje, luftrat, dashurinë, e miqësinë, vllazërinë, filozofinë e jetës, mendimi don, duke futur brenda don dhimbjen, gëzimin. Ekspozita do të jetë e hapur për të gjithë artëdashësit deri më datë 12 në Galerinë e Tiranës.